Po, bëj një video tani vetëm për oltatorët, që jeni kaq shumë, kaq shumë dhe më shkruani, kaq shumë dhe më mbështesni çdo ditë, çdo moment dhe çdo hap që unë bëj, në çdo foto që unë postoj, çdo video, çdo event që kam. Faleminderit. Faleminderit me zemër. Në tren jam tani. Në tren dhe do të vi shumë shpejt në Shqipëri. Shumë faleminderit oltator, ju dua. Ju dua shumë. Oh, qa surprize! Shumë surprize bukur!